Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi. Ne do të vazhdojmë të mësojmë për fushën kurrikulare, gjuhët dhe komunikimi, lënda, gjuhë shqipe, klasa 9. Njësia mësimore, të cilën e kemi përzgjedhur për këtë orë mësimore, është gjuha shqipe, gjuhë indoevropiane. Kurse rezultatet e të nxënit, të cilat ne synojmë të arrijmë gjatë kësaj ore mësimore janë: nxënësit në fund të orës duhet të njohin përkatësinë e gjuhës shqipe në familjen e gjuhëve indoevropiane me mësimdhënësen Melihatë Zeqiri. Të dashur nxënës, njësinë mësimore gjuha shqipe, gjuhë indoevropiane ju mund ta gjeni në faqen 11 të librit Gjuha shqipe për klasën e 9. Ne kemi paraqitur në ekran drurin gjenealogjik të gjuhëve indoevropiane, ku këtu shihet se gjuha shqipe është e vetme, sikurse greqishtja dhe armenishtja, kurse gjuhët tjera të dëgzuara janë gjuhët iranike, gjuhët indiane, gjuhët kelte apo keltike, gjuhët slave, gjuhët italike dhe gjuhët gjermane. Gjuha si mjet komunikimi gojor dhe shkrimor. Gjuha është mjeti themelori komunikimit për shoqëritë njerëzore. Ajo mund të përdoret në formën e saj të folur dhe të shkruar. Ky pohim nuk vlen për prerje të thella kronologjike. Pasi, siç dihet, shoqëritë primitive njerëzore kanë pasur si mjet komunikimi vetëm gjuhën e folur, ndryshe nga shoqëritë e mëvonshme, të cilat krahas komunikimit gojor përdoren shenja të ndryshme komunikimi derisa erdhen të shkrimi. Mirpo, gjuha shqipe formon një degë me vete në familjen e gjuhëve evropiane. Popullsi që flisnin të njëjtin tip gjuhë në periudhën ndërmjet viteve 6500 dhe 5500 para erës sonë, emigruan val-val në gjithë Evropën dhe në Indi. Dhe për këtë, kjo familje gjuhësh u quajt indo-evropiane. Në shekullin 19, u zbulua që gjuhët krejtë ndryshme si latinishtja, anglishtja, gjermanishtja, rusishtja, persishtja dhe shqipja kishin shumë gjashmëri dhe që i përkisnin së njëjtës gjuhë, pra indo-evropianishtës. Mirë po, gjuhët indo-evropiane që fliten në Evropë janë gjuhët romane, si italishtja, frëngjishtja, spanishtja, gjuhët gjermane, gjermanishtja, anglishtja, norvegjishtja, gjuhët slave, rusishtja, polonishtja, sërbishtja, gjuhët baltike, lituanishtja dhe letuanishtja, kurse gjuhët kelte fliten në Irlandë e Skoci. Mirë po, gjuhë të vetme janë greqishtja dhe shqipja. Gjuha shqipe është gjuhë indoevropiane, e cila konsiderohet nga shumica përfaqësuesve të gjuhësisë krahasimtare, pasardhëse e drejtë për drejtë e ilirishtës së vjetër. Trualli i formimit të gjuhës shqipe besohet të jetë parafërsisht territori në të cilin ajo aktualisht shtrihet, ndoshta me një zhvendosje ka veriu. Nuk ka asnjë dyshim, madje, që Dardania apo Kosova e sotme është vendi ku Shqipja apo Proto-Shqipja ka pasur një kontinuitet të pandryshuar deri në ditët e sotme. Mirpo, studiusi i quar Franz Bopi, nga mesi i shekullit 19, e kishte rënditur Shqipen në mesin e gjuhëve indoevropiane, kishte qëndrime kundërthënëse për priardhjen e Shqipës dhe për vendin e saj. Bob e më pastaj edhe Pedersen, Majer, Jokli e deri te Hampi, duke shfrytëzuar metodat e gjuhësisë krahasimtare dhe duke u marrë me etimologjinë e fjalëve të Shqipës së sotme dhe me studimin e dokumenteve të vjetra të Shqipës, than përfundimisht se gjuha shqipe ishte një nga gjuhët indoevropiane. Kjo dëshmon nga sistemi gramatikori Shqipes dhe nga një radhë ndërimesh të regullta fonetike
të cilave u është nënshtruar Shqipja e sotme, e që dëshmojnë një gjenes të përbashkët të këtyre fjalve me fjalë tashmë të dëshmuara të origjinës indo-evropiane. Mirë po, rrëth 2000 fjalë të Shqipës janë me origjinë indo-evropiane, për shambull, emra farefisnije, si atë, bir, bi, gjysh, bes, motër, vëlla, vajz, njeri, e të tjera. Emra të pjesëve të trupit, si ball, bark, bark, bri, buz, dor, sy, tru, qaf, vesh, zemër, e të tjera. Emra kafshësh, ari, dallëndyshe, zog, dele, dash, dhen, dhilpër, gjarpër, krimp, lop, ujk, e të tjera. Të dashur nxënës, për të dy shtëpije ne kemi përzgjedhur pjesën e ushtrimeve numër 1 dhe 2, faqe 15. Ju dëshirojmë punë të mbarë dhe suksese. Miru pafshim, orën e arshme.